Ju përshëndes mi se vini në lajmet e orës 11 këtu në Ora News. 35 emigrantë kthehen ditën e sotme në shtëpi pasi kanë përfunduar karantinën 14 ditore në një hotel në Korçë. Do të kemi komunikim të drejt për drejt me kolegun Artin Halili, i cili ka ndjekur në vazhdimsi në fakt zhvillimet jo vetëm pikat e kalimit kufitar të qarkut të Korçës, por edhe specifikisht me emigrantët e karantinuar në mënyrë të detyruar në hotel. Përshëndetje Artin. Gjollit përshëndes, në fakt, ashtu siç e thatë dhe ju, të paktën mund ta quaj sot dita e lirisë për 35 emigrantët e parë, të cilët u akomoduan tek hoteli i parë i hapur në qytetin e Korçës tek Ishkampi. Ata ditën e sotme kanë përfunduar ditët e karantinimit të tyre dhe sigurisht me shëndet të plot ka nisur lëvizja e tyre drejt banesave respektive në Pogedes, në Korçë dhe në zonat e Librazhnit, por edhe Elbasanit ku ata janë rezident në Shqipëri. Një pjesë e tyre do transportohen nëpërmjet autobusave, furgonave, por ka pasur dhe 9 familjarë të cilët kanë ardhur për t'i marrë me automjetet e tyre në bazë të autorizimeve që kishin mundur të merrnin nga policia. Bëhet fjalë për 35 emigrantët të shpenzimet e të cilëve kanë qenë të mbuluara edhe nga zoti Destani dhe që në fakt vetëm për ta kanë qenë të mbuluar, ndërsa për pjesën tjetër që tashmë ka mbetur në hotel prej 13 persona, sigurisht do të duhet të paguajnë vetë. Siç e thashë pak më përpara, duke u nështruar si ditën e fundit kujdesit le të themi kontrollet mjekësor, ata tashmë kanë nisur të lëvizin drejt shtëpive të tyre, aty ku do të vazhdojë besoj tashmë edhe jetën normale të tyre, ndërkohë që pas pak ditësh do të jetë edhe procesi tjetër për shpërndarjen e të tjerë emigrantëve të cilët janë të karantinuar aktualisht në disa prej hoteleve të qytetit të Korçës. Ndërkohë ne kemi disa sinkrone, por sigurisht do të kemi mundësi për të ndjekur në një moment pak më vonë, duke përmbledhur me 2 fjalë dhe ngjarjen e mëngjesit në qytetin e Korçës për djegjen e 3 automjeteve në një garazh, 2 prej të cilave kanë qenë parkuara jashtë, sipas të dhënave nga burimet tona hetimore, kemi të bëjmë me automjetet e një personi i cili është me precedent penal për arbajtje pa leje, por edhe për çështje të trafikut të lëndëve narkotike. Dyshohet që ka pasur një prishje të pazareve ose mos shlyerje të parave mes grupeve kriminale. Aktualisht personi me precedent penal me ndjemrin Dadushi është i arrestuar në Greqi dhe duket se personat të cilët kanë pasur piket djegjen e makinave të tyre kanë marrë hak duke djegur automatisht parkuara në lagjen Radanes të qytetit të Korçës, ku njëkohësisht është djegur dhe një automjet tjetër i pronarit të garazhit, ku në vendin ku janë djegur automjetet, shtetasi me precedent penal i parkonte mjetet në drejt të pagesës. Janë djegur 3 automjetet në total, ndërkohë që policia vazhdon ende hetimet për të rënë në gjurmët e autorëve dhe fillimisht po hetohet për personat që mund të jenë sërish me precedent penal dhe që mund të kenë pasur bashkëpunime për organizime të ndryshme kriminale me personin që e thash dhe pak më përpara është ndaluar nga autoritetet helene në Greqi. Ndërkohë, përpara se të ndjekim edhe të shkëputur deklaratat e emigrantëve të cilët u karantinuan në mënyrë të detyruar Artin në hotel. Pak ditë më parë, qeveria vendosi që të falë gjitha gjobat, e vendosura pra në harkun kohor të 5 javëve, ku aplikuan në gjobat majme, le të themi, si për këmbësorët, ashtu edhe për drejtuesit e automjeteve, të cilëve në vendimin e parë ju hoq leje drejtimit edhe me 3 vite. Përfitojnë qytetarë, ose më saktë, janë të shumë të shkelësit në qytetin e Korçës dhe pas që do të përfitojnë nga kjo amnisti? Në të gjithë qarkun kanë qenë të shumë shkelësit të cilët në fakt janë gjobitur nga ana e policisë për gjatë kryedive për thyrje të rregullave të karantinës ose në lëvizje. Mirë, ka një shkëputje. Ndjekim ndërkohë edhe disa prej deklaratave të emigrantëve të karantinuar, të cilët kanë lënë ditën e sotme ambientet e një prej hoteleve në Korçë. Ju ishit njëri nga emigrantët që keni patur edhe probleme shëndetësore gjatë kohës. Çfarë ka ndodhur me ju? Ne kemi ndenjur në dogan, kemi fletur në qelë të hapur dhe për arsye që ishte shumë ftohtë dhe shumë ka marrë një ftohje atje. Kjo ka qenë. Ndërkohë, stafin mjekësor e keni patur në dispozicion? Po, ka qenë në dispozicionin tim, më kanë ndihmuar shumë. Me çka marrë vesh unë se nuk është se kam qenë dhe me ilaçe shoqata diaspora dhe falenderojmë shoqatën diaspora për gjithçka që ka bërë për ne. Unë jam nga Prenjasi. Dhe cila do t'jetë gjëja e parë që do të bëni kur të arrini në Prenjas? Gjëja e parë do të takojmë familjen tonë. Mirë, ta sforca në deklarat për mediat e ndjekim. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 25 raste pozitive. Vijon hetimi epidemiologjik dhe gjurmimi i kontakteve në Kruj, ku ka rezultuar 17
persona pozitiv dhe në Kurbin ku kemi 8 raste të reja. Sot është dita e parë që nga fillimi i epidemisë që Tirana nuk ka asnjë rast të ri. Deri në këto momente janë testuar 6.017 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 609 raste. Gjatë 24 orëve të fundit, 18 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke çuar numrin e tyre në 345. Prej disa ditësh, numri i personave të shëruar nga COVID-19 e kalon atë të rasteve pozitive. Kjo tendencë tashmë vazhdon. Qytetarët kanë humbur betejën me COVID-19 pavarësisht nga përpjekjet e jashtëzakonshme të stafeve mjekësore për ta shpëtuar atë. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht janë 32 të shtruar, 5 pacientë janë në terapi intensive. Ndërkohë që në spitalin Shef Qendroqi ose COVID-2 janë 8 pacientë të shtruar, 5 në terapi intensive në gjendje të rënduar, ndërsa 3 pacientë ndodhen në pavion. Në të dy spitalet COVID aktualisht po marrin shërbim 40 pacientë. Harta e të prekurve me COVID-19 pacientë. Harta e të prekurve me COVID-19 zgjerohet në Kurbin e Kruj, ndërkohë që shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si më poshtë vion. Tiranë 253, Durrës 42, Lushnjë 6, Elbasan 16, Fier 36, Kavaj 9, Rogozhin 4, Korçë 19, Vlorë 5, Shkodër 99, Lezhë 14, Berat 2 raste, Has 13, Kruj 20, Tropoj 4, Puk 5 raste, Mirdit 3, Kukës 11, Mallakastër 1 rast dhe Kurbin 27. Pavarësisht luhatjes së numrave ditor të zbulimit të barcëve të virusit apo të smurëve të tij, situata është një lloj e kontrolluar. Treguesi i vërtet është numri i të shtruarve në spitale që vazhdon të mbetet në shifra të qëndrueshme. Në mënyrë që situata të vazhdojë të jetë e kontrolluar, është e rëndësishme që qytetarët të respektojnë masat e distancimit fizik si e vetmja mënyrë kufizimi për përhapjen e këtij infeksioni. Këto masa duhet të respektohen gjithashtu maksimalisht edhe brenda rrethave familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye. Nëse keni shenja të smundjes COVID-19, lutemi të telefononi në numrin e urgjencës 127. Për gjithë pyetjet e tjera dhe informacion, ju lutemi t'i drejtoheni linjës gjerë falas 0800 40 40. Faleminderit. Kjo është pra situata e 24 orëve të fundit me 25 raste të reja të prekur me COVID-19 në të gjithë vendin, ku përfatkeq zgjerohet harta e prekurve në Kurbin dhe në Kruj, pas raportimeve të disa ditëve më parë ku janë prekur punonjës të disa fasonerive, teksa ka një rritje të graduale të kurbës në 2 ditët e fundit, një ditë përpara, ashtu si kundër edhe sot. Do të vijojmë në fakt flasim për COVID-19 dhe po ashtu për pasojat që po lë në disa sektor, një ndër to është edhe për tregtarët dhe tregu të ashtu quhet drejtorizit në qytetin Bregdetar të Vlorës, të cilët edhe sot janë drejtuar përpara bashkisë për të protestuar me pretendimet e tyre. Edi Rusi përcjell më shumë detaje për këtë situatë atje. Përshëndetje Edi. Përshëndetje, jam vendosur tashmë përpara bashkisë së qytetit të Vlorës, ku vetëm pak minuta më parë ka përfunduar edhe protesta paqësore, le të themi, e tregtarëve të ish fabrikës së orizit. Tregtarët kanë ardhur prej orës 9 të mëngjesit përpara bashkisë së qytetit për të dytën e radhazi në këtë institucion, pasi herën e parë nuk kanë gjetur asnjë zgjidhje dhe nuk kanë marrë as edhe një përgjigje. Kanë ndenjur rreth 60 minuta përpara bashkisë duke pritur që dikush nga ky institucion ose përfaqësues të ndryshëm të dalë dhe ti mi presi ata për të gjetur një zgjidhje të përbashkët. Pas 60 minutash, me sa duket durimi i tyre është sosur dhe kanë tentuar që të futen në bashkinë e qytetit duke përshkallëzuar më tej edhe tensionet. Pas disa minutave tensione të tregtarëve me policët të cilët kanë bërë ruajtjen e perimetrit të bashkisë së qytetit të Vlorës, është bërë e mundur që përfaqësues të tyre të futen brenda bashkisë së qytetit duke plotësuar kështu dhe një prej kërkesave të tregtarëve.
kanë qenë afro 4 përfaqësues të tregtarëve, të cilët kanë diskutuar dhe janë pritur në Bashkinë e Qytetit. Por si zakonisht ata janë pritur jo nga kryetari i Bashkisë së Qytetit të Vlorës zoti Dritan Leli, po janë pritur nën kryetari zoti Shkëlqim Rama, i cili ka diskutuar me tregtarët prej afro 40 minutash. Pas përfundimit të takimit prej 40 minutash, tregtarët kanë ardhur pa as edhe një zgjidhje. Në deklarimet e tyre për media, që mund t'i ndjekim më pas edhe për sinkrone, ata janë shprehur se u është thënë që tregu i Orizit do të mbyllet përfundimisht dhe për ta nuk ka as edhe një zgjidhje, nuk ka as edhe një plan momentalisht për t'i zhvendosur diku tjetër, por nuk ka as edhe një plan për rikonstruksionin e tregut të Orizit apo dhe për sa i përket marrjes së masave në këtë tret për Covid-19. Tregtarët janë shprehur të zhgënjyer dhe janë afro 107 tregtar në listat e Bashkisë së Vlorës, taksa pagues të rregullt të çdo dite të punës së tyre, që tashmë mbeten në qell të hapur në rrugë dhe pa asnjë zgjidhje. Për sa i përket situatës në qytetin e Vlorës, ka pasur reshje shiu të dendura përgjatë mbrëmjes, por dhe orëve të mëngjesit, dhe kjo ka detyruar të gjithë qytetarët që të paksojnë lëvizjet e tyre në qytet. Kemi pasur lëvizje në krahasim me një ditë më parë më të reduktuara të qytetarëve, por lëvizje më të shtuara dhe të automjeteve. Teksa qytetarët edhe sot vlen të theksohet se janë lënë të lirë, në kuptimin nuk janë kontrolluar nga Bashkia e Qytetit, nga Policia e Qarkut të Vlorës për autorizimet e mundshme ose të shpërndaj grupimet. Për sa i përket Vlorës, kemi lajme të mira nga Spitali Rajonal, po bën afro një muaj tashmë nga zbulimi i rastit të parë që Vlora mbetet në 5 raste, siç e ka konfirmuar edhe Ministria e Shëndetësisë, raste këto të prekura me Covid-19, ndërsa nga Policia e Qarkut mbet me dije që janë gjobitur 14 këmbësor në 24 orë. Të paktën nga të dhënat më të fundit që kemi marrë dhe nga prefektura e Qarkut të Vlorës, mbet me dije se kanë përfituar nga faljet 110 këmbësor, 120 automjete dhe 20 biçikleta. Juftoj të ndjekim edhe sinkronet e tregtarëve për të parë edhe shqetësimet që ata kanë në lidhje me mbylljen e tregut të Orizit. Arsyeja është se neve kemi paguar taksa, neve jemi të punësuar në atë vend dhe nuk kemi parë një përfaqësues të bashkisë të vit na thotë, ore fundit, ne do u flakim në rrugë. Nuk është puna se kemi aplikuar, në qoftë se tregu është mbyllur, se jemi në gjendje lufte, atëherë hajde i marrim dhe ne, na i thesh mirë ta çojmë shpinë ato 400.000 lekë që thotë kryeministri. Thjesht vajtëm te prefekti tha ka fajin bashkia sepse nuk u merr masa. Bashkia thotë ka fajin prefekti ja u mbylli. Domethënë e përcjellin topi nga njëri tek tjetri dhe s'na ka pritur. Ktu absolutisht s'na ka pritur derën. Nuk është bërë një diçka tillë sepse ata ja përcjellin topi njëri tjetrit dhe këto kompetenca i ka me çka kuptoj i ka bashkia. Sepse bashkia, nëse do kishte marrë masa, tregu do i shapur. Ne jemi thjesht tregtar që duam të dalin të ushqejnë fëmijë. Nuk dalim as për politikë as për gjë. Dhe nuk e dim pse u bën. Ai maskara tha u ka thënë ju tha të vini këtu tha për prefektin, kryetari bashkisë, thot maskara. Ja hedhin topin njëri tjetrit. Nuk na pret njëri. Këtu urdhë bie policat të lënë ashtu. Mirë, pas pak minutash ne do të ndjekim edhe një raportim nga dy qytetet e tjera në Elbasan me Edicioni Skënderit dhe në Fier me Nelda Vallën, po më parë do të lidhem me Keti Banushin, gazetar tonë Kronikës. Keti, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Atëherë sot blidhet KLG-ja për të vendosur mbi rinisjen e seancave gjyqësore apo jo? Në fakt, KLG-ja do të mbledhë ditën e nesërme pasi në vendimin e fundit, por pasi në vendimin e fundit është përcaktuar data 22 prill, pra dita e nesërme, si afati përfundimtar kur është marrë vendimi për shtyrjen e proceseve gjyqësore. Atëherë KLG-ja tashmë ka dhe kërkesën e avokatëve, janë një grup avokatësh, të cilët kërkojnë rihapjen e proceseve pasi siç kemi raportuar dhe më herët ata nuk janë në kategorinë e të profesioneve që kanë përfituar nga paga e luftës. Ata kanë kërkuar me anë të dhomës kombëtare të avokatisë që të paktën disa prej proceseve kryesisht civile, duke ruajtur masat e sigurisë, të rihapen në përgjykata. Por gjithsesi në kushtet kur kemi një gjendje të jashtëzakonshme dhe kur qeveria e ka shtyrë deri në datën 23 qershor gjendjen e jashtëzakonshme, atëherë gjykatat nuk mund të bëjnë përjashtim pasi edhe rrezikshmëria në këto sektor është e lartë. Gjithsesi, nga informacionet që kam, KLG-ja pritet ta shtyjë dhe me 10 ditë të tjera afatin për rihapjen e proceseve dhe nuk dihet më pas, pra bëhet fjalë deri nga data 4 qershor dhe nuk dihet nëse do të vijojë, 4 maj,
dhe nuk dihet nëse do vijoj më tutje. Gjithsesi në ambientet e gjykatës së posaçme antikorrupsion dhe në gjykatës penale ka seanca që zhvillohen, janë kryesisht seanca të cilat kanë afate, pra janë të paraburgosur të cilëve u përfundon afati dhe gjyqtarët janë të detyruar të zhvillojnë seanca. Ndërkohë që tentativës të bërë nga gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar për të zhvilluar seanca online, kjo ishte një tentativë e dështuar pasi asnjë nga të pandeurit nuk pranoi të zhvillonte këtë seanca. Dakor, Keti, shkurtimisht, nëse pra mund t'i rikthemi sërish proceseve gjyqësore normale me të pandeurit dhe pjesa tjetër e trupit gjykues dhe avokatëve dhe prokurorëve në sallë, apo bëhet fjalë për rikthimin e proceseve gjyqësore në formatin online? Pra kjo procedurë, kjo praktik pothuajse ishte e pamundur të zhvilloj. Janë vetë pandeurit me gjithse pak ditë më parë në fakt dhe dështojnë pra janë vetë pandeurit ata që megjithse ju siguruan kushtet, pra ishin të pranishëm pothuajse nëse ambientet e gjykatës me anë të videokonferencave nuk pranuan ta zhvillonin procesin në këtë mënyrë. Kjo e bëri që gjykata kishte të pamundur zhvillimin e këtyre seancave në këtë mënyrë, pasi në aktin normativ të qeverisë është e përcaktuar që kjo procedurë mund të zhvillohet vetëm nëse i pandeuri i jep miratimin. Të pandeurit nuk kanë dhënë miratimin që këto seancat zhvillohen dhe praktikisht është e pamundur të zhvillohen seancat në këtë mënyrë. Gjithsesi dhe KLG-ja do të marrë një vendim ditën e nesërme edhe në lidhje me zhvillimin e seancave online, por kjo mbetet për të diskutuar, pra mbetet për të debatuar nga ana juridike, pasi një pjesë e juristëve i respektojnë aktin normativ, ndërsa një pjesë tjetër i përshtaten të paktën vendimeve që merr KLG-ja. Gjithsesi, një vendim që do të marrë KLG-ja ditën e nesërme do të jap një zgjidhje të paktën kërkesës së avokatëve, janë një grup avokatësh që janë drejtuar për të rihapur proceset gjyqësore pasi sipas tyre ata kanë ngelur pa punë këtë periudhë. Faleminderit Keti për informacionin që përcolle. Ishte Keti Banushin, ndërkohë do të shkojmë ashtu si kundër thamë edhe më herët në qytetin e Fierit, ku lumi Gjanica në fakt atje është ndotur nga mbetje të dyshuara si hidrokarbure, gjithsesi është informacion që mbetet ende i panjohur dhe burimi i ndotjes dhe autoritetet e mjedisit janë duke punuar për të gjetur burimin e ndotjes. Kolege Nilda Balli raporton për situatën. Përshëndetje. Klodit, përshëndes, në fakt është e vërtet prej 2 ditësh. Tashmë është parë që lumi Gjanica është i ndotur. Aroma e keqe dhe ngjyra e ujit e zezë është parë e pranishme në të gjithë gjatësinë e lumit që përshkon edhe qytetin e Fierit, ndërkohë përveç investimeve që kanë përfshirë kohët e fundit qendrën e qytetit, rehabilitimi i qendrës apo dhe rehabilitimi i shtratit të lumit Gjanica, duket se nuk kanë bërë të mundur që kompanitë naftënxjerrëse dhe naftëmbajtëse të mos shkarkojnë mbetjet dhe të bëjnë derdhjet e ujrave në ujrat në këtë lum pra që përshkon edhe qytetin e Fierit. Nga informacioni që ne kemi nga Inspektorati i Mjedisit në fakt, është bërë me dije se tashmë është ngritur edhe një grup i posaçëm i cili do të bëjë verifikimet në terren në të gjithë gjatësinë e lumit për të parë edhe se kush janë ndotësit real të kësaj situate dhe më pas për të marrë edhe të gjitha masat e nevojshme. Por nga ana tjetër janë vetë qytetarët fierak të cilët e ngrenë së shqetësim tër her pas hershëm, duke qenë se e njëjta situatë përsëritet pra në mënyrë të vazhdueshme në qytetin e Fierit, ku ka shkarkime dhe derdhje të ujrave në këtë lum, sigurisht duke u kthyer në një fenomen shqetësues edhe për qytetarët. Ata vetë tregojnë se sa i rëndësishëm është ky lum për qytetin dhe se sa shqetësuese është pjesa kur ai ndotet dhe sigurisht edhe për shëndetin e tyre. Ne kemi arritur që të marrim edhe disa prononcime të qytetarëve që i dëgjojmë së bashku në këto momente. Sot është pak më ndryshe, po Gjanica dije për shembull ka qenë shumë e ndotur. Ka qenë shumë e ndotur. Edhe është gjuna që tjetët, se është bërë gjithë kjo punë madhështore, që neve se kishim ndërruar kurrë që do bësh kështu. Po punohet lart nga ndërmarrjet e naftës, punohet pa përgjegjësi duket, edhe ka rënë edhe çik hovi punës, kërkesa e llogarisë duket edhe na kjo punë e sëmundjes kështu. Edhe po e bëjmë pjesë, ka patur, disa herë ka patur, disa herë. Edhe gjithmonë vetë na kjo, kur ullet kërkesa e llogarisë në lart, rrjedh ndaj pus nuk vjen, kur e se është puna. Të izolojnë të gjitha mbeturinat që vijnë të naftës nga larg, të pastrojnë edhe këtë gjithmonë, në neglizhim, pa kujdesi. Mund të ketë edhe ndonjë farë interes me njëri tjetrin.
Mirë, do të shkojmë në Durrës me gazetarin Mark Brunga. Në fakt është thënë që në fillim përpara se të shfaqeshin rastet e para me COVID-19 në Shqipëri, se konvaleshenca e Ministrisë së Mbrojtjes në qytetin bregdetar të Durrësit do të funksiononte dhe do të ishte në funksion të institucioneve shëndetësore si karantin, por vetëm së fundit duke se është vënë në dispozicion të paktën me 30 persona të dyshuar të prekur me COVID-19, por me simptomat lehta. Kolegu Mark Brunga na sjell detajet përmes lidhje telefonike. Përshëndetje Mark. Përshëndetje. Ndodhemi përpara i shtëpisë të pushimeve të ushtarakëve në qytetin e Durrësit, zonën e Plepave, e cila prej mbi një muaj është kthyer në karantinë, kur filloi problematika e koronavirusit në Shqipëri. Në informacione që kemi, të ndodhen rreth 30-35 veta, ditën e sotme ndryshe nga herët e tjera vjetre një lëvizje e madhe personeli ushtarak në thellësi të karantinës. Kanë hyrë dhe kanë dalë makinat të Ministrisë së Mbrojtjes, në targat të Ministrisë së Mbrojtjes, dhe në një informacion nga brenda që kemi, këtu janë të strehuar për të karantinë rreth 30 veta ose në një numër më të rrethsej shifre. E qartë, për afërsisht, po? Në Afganistani, që kanë qenë ushtarak që kanë shërbyer në Afganistan, dhe do të kalojnë periudhën karantinore në Plebat të Durrësit. Durrësi, siç dihet, është shtyr në qendër të karantinës sepse kanë ardhur nga Turqia dhe nga Italia, Veriut dhe Roma, ndodhen rreth 300 veta, rreth 1 kilometër më sipër se këtu. Kështu që tash Durrësi është shtyr realisht në epiqendrën e strehimit dhe karantinimit të banorëve të shqiptarë që vinë nga vitet jashtë vendit. Nga informacionet që ke Mark, dyshohet se janë prekur apo thjesht duke ju nështruar dhe procesit rutin që ndodhe dhe me qytetarët të cilët pasi kthehen nga një vend janë të detyruar që ndrojnë 14 ditë në karantinë? Ushtarakët e ardhur nga Afganistani, si thuhet, nuk janë të prekur, por realisht janë po kalojnë procesin e karantinës së detyrueshme, si që kalojnë të gjithë shqiptarët që rikthehen atje në këtë periudhë. Ndërkohë, çfarë, nëse ke informacion, çfarë infrastrukturë është vendosur në dispozicion, pra qoftë me personel mjekësor apo nëse do ketë nevojë për një shërbim të mundshëm mjekësor nga ana e disa ose njërit prej tyre, mjafton që të telefonohet dhe do të jetë shërbimi mjekësor i Spitalit të Durrësit apo ka një grup të posaçëm të instaluar pranë konvaleshencës? I volon në qendrën e Tiranës, edhe mjekët që vinë nga Tirana, nuk janë të Spitalit të Durrësit, edhe mjetët makinat e ushtarakëve që vinë dhe shkojnë janë pothuajse të Tiranës ose Spitalit të Ushtarak. Që prej ditës së djeshme, the Mark, janë aty apo më herët? Jo, ato kanë disa kohë që kanë ardhur, nuk është bërë publike, po kalon një proces më të gjatë se sa dita e djeshme. E qartë. Mirë Mark, do të kemi komunikime të tjera të vazhdueshme gjatë ditës nëse do të ketë të reja për këtë situatë atje. Faleminderit dhe punë të mbarë, ndërkohë dihet tashmë që prej fillimit të COVID-19 që për rastit të parë, Saranda vijon që tjetë e paprekur, edhe pse ditët e fundit ka pasur shumë rastet dyshuar, ashtu si kur ishte edhe 8 personave pjesë e ekuipazhit tragetit Sarand Korfuz, të cilët për fat mirë kanë rezultuar negativ me COVID-19. Kolegi Angela Lushka jep më shumë detaje. Përshëndetje Angela. Klodit, përshëndes. Saranda vazhdon të jetë fatmirësisht e paprekur nga COVID-19. Mëngjesin e sotëm kemi 8 tampon të cilët kanë rezultuar negativ, ndërsa pritet përgjigja për 8 të tjerë. Gjithashtu edhe Delvina mbetet deri më tani e paprekur nga COVID-19. Pritet përgjigja për 4 analiza të marra ditën e sotme, teksa numri i tamponëve të rezultuar negativ deri më tani ka shkuar në 37. Lëvizjet në qytet sot Klodi janë ndjeshëm të shtruara krahasuar me ditët e shkuara. Kemi të bëjmë sidomos me grup moshat mbi 50 vjeç të cilët janë dyndur në rrugët e qytetit. Parqet e qytetit kanë qenë të mbushura me moshatarë të cilët zgjidhin atë vend aty për të pushuar, teksa kanë qenë banka ato të cilat kanë pasur një fluks të ndjeshëm të shtuar të qytetarëve ditën e sotme. Në tregun e frutaperimeve prej ditësh nuk ka më fluks qytetarësh, duket si qytetarët po e braktisin këtë treg dhe nuk po i drejtohen më për të kryer blerje. Ndryshe nga java e kaluar Klodi e cila nisi pozitivisht me qytetarët të cilët i bindeshin karantinimit, këtë javë duken se qytetarët janë mjaft problematik në Sarandë. Edhe ditën e djeshme situata ka qenë e njëjtë me qytetarët pa bindur, të cilët zgjedhin shëtitjet, plazhin pavarësisht se moti nuk është favorizueshëm. E qartë, ndoshta kjo edhe nga fakti që nuk ka si të prekur. Angela, faleminderit, punë të mbarë në vijim. Punë të mbarë. Mirë, kjo ishte pak a shumë edhe situata në qytetet e vendit, në thuajse të gjitha qarqet. Për fat mirë nuk ka një agravim të situatës në qytetet ku deri më sot janë prekuar përveç Kurbinit dhe Krujës, ku duke se janë 2 vatrat e reja dhe ku COVID-19 është duke përparuar
me shpejtësi, ndërkohë Partia Demokratike thotë se qeveria ka dështuar për të përballuar pasojat e Covid-19 në këto 5 javë të karantinës. Në komunikime me qytetarët, Lulzim Basha flet për neglizhencë nga ana e kryeministrit për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve në kushtet kur sipas tij parat janë, por destinacioni i tyre shkon për koncesionet korruptive. Po sipas Bashës, ekonomia po shkatërrohet, edhe pse në qeverisjen e Edi Ramës qytetarët kanë paguar më shumë taksa. Por ndërkohë që ju keni sakrifikuar kaq shumë, fatkeqësisht ndihma dhe mbështetja që duhet merrni nga shteti ju ka munguar. Gjendja në vend po rëndohet çdo ditë. Ekonomia po shkatërrohet, fasonerit kanë nisur të preken masivisht nga Covid-19, mijëra qytetarë kanë humbur vendet e punës dhe bukën e tyre të përditshme. 10.000 biznese rrezikojnë falimentimin. Me bindjen se asgjë nuk është më e rëndësishme se shëndeti dhe jeta e qytetarëve, ne jemi angazhuar fuqimisht që prej ditës parë duke propozuar ide dhe zgjidhje, si për emergjencën shëndetësore, ashtu edhe për emergjencën ekonomike. Por sot, 5 javë prej fillimit të karantinës, është e qartë se qeveria s'ka as plan, as strategji dhe se ajo ka dështuar në përballimin e situatës. Qytetarët u urdhëruan të rrinë në shtëpi dhe bizneset të mbyllen, por nuk u mor asnjë mas që ata të mbështeteshin financiarisht për këtë sakrificë. Disa hapa gjysmak dhe me shumë vonesë që u shpallën, ende sot e kësaj dite nuk janë zbatuar dhe njerëzit nuk i kanë marrë akoma lekët e tyre. Sot duhet shpërndajë paketa e dytë e ndihmës, por dhe ky ishte vetëm një premtim tjetër bosh. Mirë, ditët e fundit është vënë re një luhatje ndjeshme e temperaturave me disa gradë, teksa problematike shfaqet situata dhe në zonat malore, që prej ditës ndjeshme ditës së hënë ka filluar rreshjet dendur shiu, por po ashtu ajo që është më problematike është ulja menjëhershme e temperaturave. Kemi komunikim nga Meteoal me Adiola Banin për të mësuar më shumë rreth tendencës në ditën e vijim. Përshëndetje, Donja Bani. Përshëndetje. Atëre, si vlerësohet kjo luhatje ndjeshme e temperaturave? Pra nga një fundjavë e nxehtë, le të themi, në një fillim jave me temperatura të rëna në disa gradë. Në fakt nuk është thjesht në një situatë problematike, duke qenë se kjo rënje e temperaturave na ka rikthyer në vlera tipike të muajit prill, jo vetëm gjatë vlerave të mëngjesit, por edhe mesdita vlera tipike shkon jo më shumë se 20-21 gradë Celsius, ndërsa fundjavën që kaloi ne kemi përjetuar dhe temperatura 25 apo 26 gradë Celsius. Kjo është një anomali në fakt, rritja menjëhershme e temperaturave, ndërsa temperaturat 20-21 gradë Celsius janë më se normale për zonat bregdetare dhe zonat e ulta. Pra jemi në kushte normale. Ndërsa për sa i përket rreshjeve të shiut, në fakt po, jemi në kushte normale për sa i përket temperaturave, gjithashtu dhe prezenca e rreshjeve është më se normale, duke qenë se kemi patur deri tani, deri më datën 20 kemi patur vetëm 2 episode të shkurtra me rreshje shiu, dhe në fakt nuk është plotësuar akoma kuota mujore për sa i përket rreshjeve, por që presim që kjo javë të na sjellë sasi, edhe pse do të jenë sasi të pakët rreshjet që do të bien, të na sjellin prezencë të tyre në territorin shqiptar, dhe kjo situatë do të vijë të mbetet deri ditën e njëjtë në pasdite, ku pritet që situata të përmirësohet gradualisht në zonat perëndimore, ndërsa për pjesën tjetër të territorit do të kemi përmirësim të kushteve të motit duke filluar nga dita e premte dhe në vijim. Pra fundjava do të jetë sërish ajo e njëjtë si fundjava e kaluar, me temperatura të larta dhe diell. Po, në fakt, duke filluar nga dita e njëjtë dhe në vijim, do të kemi rritje graduale për sa i përket temperaturave, duke bërë që gjatë ditës së shtu dhe gjatë ditës së diel të kemi rritje të ndjeshme të temperaturave, ku parashikoj që vlerat të shkojnë në 24 apo 25 gradë Celsius. Për sa i përket mbylljes së këtij muaji, në fakt, edhe pse do të kemi prezencë të vranësirave dhe të rreshjeve, ditët e fundit të muajit prill do të kemë vranësira dhe rreshje vetëm në zonat malore, kryesisht në lindje të territorit shqiptar, ndërsa për sa i përket temperaturave, muaji prill do të mbyllet me temperatura më të larta se vlerat normale klimatike, 3 apo 4 gradë më të larta, kryesisht kjo në vlerat e mesditës.
E qartë. Mirë, faleminderit për informacionin që përcolle. Ishte Adiola Bani nga Meteo Alp, nderuar miq, parashikimin e motit, pra duke do kemi një fundjavë sërish me diell dhe temperatura të larta, edhe pse ashtu si mundur shpjegoi edhe Adiola nga Meteo Alp, është një situatë normale në muajin që ndodhemi dhe në pranverë. Mirë, kemi në plan edhe kolegun Besar Baraktaraj, është rikthyer le të themi, operacioni Forca e Ligjit, që kanë në fokus dhe goditjen e personave të dënuar dhe me të kaluar kriminale. Besar, përshëndetje, ç'mund themi? Përshëndetje, Klodi. Në fakt, pas më shumë se një muaj, konkretisht që prej datës 11 mars ishte pezulluar aktiviteti i operacionit të Forca e Ligjit, një operacion i cili nisi me shumë buj përpara se të niste dhe shtetë rrethimi dhe si të krijuar edhe nga situata e pandemisë në vendin tonë, ndërkohë që ditës së sotme pritet të nisë zyrtarisht ky operacion, ku nga burimet kemi mundur të mësojmë që fillimisht janë vënë në sekuestro 3 automjete personave të dyshuar me aktivitete kriminale të botës së krimit, por konkretisht të dënuar për trafik të lëndëve narkotike. Këto automjete i përkasin personave që kanë qenë më parë të dënuar, jo në qytetin e Tiranës, por janë në zonat të ndryshme, në qytetet të ndryshme të Shqipërisë, dhe për këtë arsye policia e shtetit, por dhe agentët e OFL-s pritet i dërgojnë prokurisë së posaçme antikorrupsion dhe këto 3 automjete, sekuestrimin e këtyre 3 automjeteve, të cilët brenda 48 orësh do jenë më pas avokatët e tyre që duhet të justifikojnë pasurinë për këta persona të cilët dyshohen me prejardhje që kanë përfituar para me prejardhje kriminale. Në fakt, në datën 11 mars ka qenë dhe njoftimi i fundit i operacionit Forca e Ligjit, ku deri në datën 11 kemi patur 57 formular të cilët ishin dërguar personave që duhet të justifikonin pasurinë, ndërkohë më pas gjatë gjithë kohës janë kryer sekuestrime dhe konfiskime nga ana e gjykatës së Spakut dhe nga ana e gjykatës së posaçme antikorrupsion, ku kemi patur prona në qytetin e Shkodrës, në Shijak, në Berat, në Fier, në Vlorë, në Durrës, siç kemi mundur dhe të përcjellim, një pjesë e tyre janë konfiskuar, por ka patur dhe raste kur Spak dhe gjykata e posaçme antikorrupsion i ka kthyer për rivlerësim, por edhe për hetime të mëtejshme për persona të cilët duhet të justifikonin pasurinë e tyre. Pezullimi i këtij aktiviteti në datën 11 mars u krye në kuadër të masave të shtetërrethimit, pasi sipas autoriteteve personat të cilët duhet të justifikonin pasurinë e tyre duhet ta kenin të pamundur dhe dorëzimin në kohë të gjithë provave materiale që justifikojnë pasurinë e tyre, dhe për të mos krijuar një alibi dhe për të shmangur mos justifikimit të pasurisë apo veprave të tjera të penale për të shmangur drejtësisë, autoritetet vendosin që ta pezullojnë përkohësisht dhe tashmë për rreth 40 ditë gjatë ditës së sotme pritet të ketë dhe një njoftim zyrtar për identitetin e personave të dënuar që duhet të justifikojnë pasurinë e tyre, konkretisht 3 automjete nga ana e policisë pritet që të bëhet e ditur në një konferencë për mediat. E qartë, faleminderit Besar për informacionin që përcolle. Ishim me kolegun Besar Baraktaraj. Vijojmë më tej me të tjera informacione. Epidemiologët janë të parët që përballen me virusin në terren. Vështirësitë nisin që nga marrja e tamponëve dhe të dyshuarit për COVID-19 e deri tek mënyra se si duhet që të mbrohem për të mos infektuar veten dhe familjarët e tyre. Gazetare Jon Angela Celibashi na sjell përmes kronikës në vijim një ditë nga puna e tyre. Ndjekim. Me këtë veshje, këta njerëz të japin përshtypjen se po jetojmë në një botë reale. Të gjithë përballë koronavirusit janë të rrezikuar, ndër të parët që shkojnë për gjurmimin e rasteve janë epidemiologët. Pasi marrin referimet nga urgjenca kombëtare apo mjeku i familjes, specialistët pranë Institutit të Higjienës ristudiojnë çdo rast të cilit do t'i bëjnë tampon. Tregon epidemiologja Ermelinda Murati. Ne mblidhemi në një grup teknikësh apo specialistësh, mjek, epidemiolog dhe të shëndetit publik, dhe diskutojmë të gjitha rastet që neve na janë referuar. Kuptohet, aty ke rastet nga më të lehta dhe më të vështira, të japim edhe prioritete, sidomos rasteve që kanë edhe smundje shoqëruese. Vatrat më të nxehta në Tiranë janë ato zona ku ka edhe më shumë popullsi. Është një pjesë e Freskut apo e rrugës Bulevardi i Ri. Ajo tregon vështirësitë, duke e cilësuar këtë situatë si më të pazakontë në të gjitha vitet e punës. Është sfidë për gjithë, si për mua që kam goxha vite, po edhe për pjesën tjetër që janë më të rinj.
Puna e përditshme dhe voluminoze i bën specialistët të harrojnë edhe ditët e javës. Krah angazhimeve në punë, ata duhet të kujdesen edhe për familjen. E përlotur, doktoresha tregon mallin që ka për të afërmit. Edhe për rrethin tim familjar, motrën kam kaq kohë që se kam takuar. Me fëmijët mundohem të mbaj një lloj distance, saqë nganjëherë kur më afrohen i them stop, më shbër edhe si refleks kjo pjesa e stop, të lutem mbaj distancë. Procesi i veshjes ka një kohë dhe rëndësi të veçantë. Duke ndihmuar njëri tjetrin për të shmangur çdo kontakt me të dyshuarin përmes veshjes, grupi thuajse është gati. Lloji i veshjes tregon edhe rolin e secilit. Laboranti. Dhe ndihmësat e tij. Më shumë kohë me rruga për në banesën e të dyshuarit sesa kryerja e tamponit. Dy prej specialistëve shkojnë në vatrën e parë, me termoboksin në dorë dhe me një dezinfektant. Ata nisen drejt të dyshuarit. Procesi marrjes së mostrave në hund dhe në gojë zgjat shumë pak. Pasi përshëndesin familjarët, epidemiologët kryejnë dhe procesin e zhveshjes, proces i cili duhet të kryhet me kujdes të veçantë. I pari, hiqet ai që u veshi fundit. Si mbetje spitalore ato më pas sa zgjesohen. Procesi tërheqet dhe vëmendjen e banorëve të zonës. Nga balkonet dhe rrugët ata filmojnë momentin. Një veshje përdoret vetëm një herë. Për në vatrën e radhës do të shkojnë antarët e tjerë të grupit. Fasonerit në qytetin e Krujës janë kthyer tashmë në një burim frikë në fakt për qytetarët atje për shkak të përhapjes së COVID-19 që ka rritur rastet e infektimeve ditët e fundit, ashtu si kundër raportua dhe ditën e sotme, pas shifrave në një prej këtyre fabrikave. Ora News bisedoi me qytetarët, të cilët shprehen se janë friksuar dhe se kanë kufizuar lëvizjet në përpjekje për të frenuar infektimin me COVID-19. Kruja u tregua e fortë në luftën kundër armikut, por jo kundër koronavirusit, duke numëruar plot 23 raste të prekur nga COVID-19. Pjesa më e madhe prej tyre u infektuan në këtë fasoneri, dyert e të cilave janë të mbyllura prej 5 ditësh, por rastet vijojnë të shpërthejnë dita ditës. Në 24 orët e fundit janë 5 të prekur, 4 prej të cilëve punonjës të fasonerisë në fjalë. Për fat të keq, zonjat që punonin këtu e kanë çuar virusin në shtëpi, duke infektuar kështu edhe fëmijët. Lëvizjet në qytet ishin të pakta, kryesisht për të bler ushqime. Policia ishte e pranishme në çdo aks për të monitoruar lëvizjet e këmbësorëve apo ato mjeteve. Qytetarët shprehen se rritja e rasteve ka shtuar frikën, por një herësh ka shtuar dhe masat për mbrojtjen e vetes dhe të familjarëve. Frikë normal, frikë. Duhet me pas kujdes, frikën edhe frikina. Pasi t'jen 4-5.000 punojës në fasane qarë, që karantinë nuk e karantinë, me dyqanet me 3 veta e... Që me mon familje, kur s'ketek me morë, as dërezë, as i gjonë botë, je i dojtë faret. Tregtarët tonë se shitjet kanë rënë, pasi dhe lëvizja e qytetarëve është e kufizuar. Tani mëngjesin gjithë dalin, se nga që edhe kjo koha e gjatë e ndjenjes në shtëpi i detyron njerëzit të dalin të blejnë ushqime. Edhe është i fluks e mëngjesit, punë 2 orë, pastaj shqetësohet gjendja, nuk ka shumë. Ka ndërgjegjësim të blerësit, 80% të rasteve ose 90% e mbajnë domethënë distancë. Shitësit shprehen se kanë marrë të gjitha masat për të ruajtur distancën fizike në mënyrë që dhe shpërthimi i virusit të mund të frenohet të paktën në pikat e shitjes. Kruja, ashtu si kundër thamë, është kthyer ditët e fundit në një vatër të përhapjes koronavirusit, çka ka detyruar shumë banor të saj që të forcojnë masat kundër përhapjes së virusit. Por kjo në fakt nuk vlen për familjen e Shpëtim Kaloshit, i cili ashtu si edhe çdo familje tjetër në fshat duhet të merret me punët e tokës dhe të bagtisë, por sikur të mos mjaftonte situata me COVID-19, ai dhe bashkëshortja e tij duhet që të përballen edhe me varfërinë. 67 vjeçari Shpëtim Kaloshi nuk ka qëndruar asnjë ditë në karantinë. Njësoj edhe bashkëshortja e tij Shpresa.
Sigurimi i bukës së përditshme përmes buqësisë nuk i lejon që të izolohen për të mbrojtur nga koronavirusi që në Kruj po përhapet me ritme të shpejta. Dhe ikam. Sa krer dhike? 10 kren. Jeni 8 pubes kanë me 3 rosa, që mi ka rosa. E s'kam gjatë tjetër ma. Pa të shtetë vështire kina ma, po që të bëjmë? Në rofshin që ta si kena që ta për para, si se mbrasa të dhe he. I ta pove, vetëm me qëta. Me shqit në i dele, me honet që bu, si gjanë. Që shto s'kaluat tjetë. Në rofshin që ta, ne, mos kishëm pas që ta të trofin, për i ca buke. Por përpos sakrificave për të siguruar jetesën, vështirësitë ekonomike nuk i janë ndarë në asnjë çast. Ja, nuk kam lek mi pakujt vëllaj, as dit as uj. Që mi lagi da, vetëm buk e marë e ushim da të hajt. Ata kanë 40 vjetë të martuar, por fati deshi që të mos kishin fëmijë. U bona 20 vjetë. Fund shtator bëj 20 vjetë martes. Mosha e thyer i bën që të kenë dhe probleme shëndetësore, të cilat nuk i trajtojnë me ilaçe për shkak se s'kan mundësi ekonomike. Gjujt më dhemin, gjujt raposht, që për ne moj i qikë shkop që të se mas më pas që të shkoj ta masimi që një idej, pa vizitohu. Ma për para po, për të sëja, mi veshke jam, se kam hek një në veshke, në 2005. Kërkesa e vetme e tyre është ndihma ekonomike për të siguruar ilaçet, por edhe bukën e përditshme, pasi ndalimi i qarkullimit e ka bërë më të vështirë sigurimin e nevojave. Pas ekipit prej 30 infermierësh, 60 të tjerë janë nisur drejt spitaleve të Italisë për të ndihmuar shtetin fqin në përballëmin e situatës së krijuar nga Covid-19. Ata thonë se kanë aplikuar vullnetarisht për të pasur një eksperiencë, ndërsa tregojnë edhe merakun e familjarëve të tyre. Pas 30 mjekëve dhe infermierëve shqiptar të dërguar në ndihmë të Italisë, në fund të marsit, qeveria shqiptare ka dërguar një tjetër ekip drejt shtetit fqinj. Stafi mjekësor prej 60 mjekësh dhe infermierësh u nisën drejt Romës për t'i ardhur në ndihmë sistemit shëndetësor në qytetet më të prekura nga Covid-19. Infermierët e rinj tregojnë për Ora News se kanë aplikuar vullnetarisht për të shërbyer në luftën ndaj Covid-19. Aplikimi ka qenë nga ana ime, ka qenë komplet një aplikim vullnetar me dëshirën time të lirë. Pak orë përpara se të niseshin drejt Romës, bluzat e bardha treguan se aktualisht nuk ishin në punë, por kanë qenë në listë pritjeje. Në profesion infermiere, por jo në punë për moment. Fakti që do të shërbejnë në spitalet më të prekura nga koronavirusi ka shqetësuar. Mirë, shkojmë live në Seline Podos, e Keleta Libej deklarat për mediat. Dhe mjetët të janë mbrojtëse, janë blerë nga qeveria me 2 apo 3 fishin e çmimit që qytetarët mund t'i blejnë farmaci. Nga qeveria nuk ka asnjë shpjegim. Nuk ka asnjë shpjegim për këtë vjedhje monstruoze. Nuk ka shpjegim se përse bleu një mask me 8.000 lek, kur secili prej nesh mund shkojë ta blej me 4.000 lek të vjetra në maksimum. Deri tani, nga qeveria nuk ka transparencë. Ka vetëm një vendim. Një vendim i cili klasifikon këtë vjedhje si sekret qeveritar. Duke i shpallur sekret, qeveria nuk i lejon shqiptarët të dinë se si janë blerë mjetet mbrojtëse spitalore. Nuk lejon qytetarët të shohin ata vetë se si ka abuzuar qeveria në këtë kohë kritike për gjithë. Po, pas blerjes së maskave me 2 fishin e çmimit, qeveria ka blerë kite për testimin e qytetarëve me 4 fishin e çmimit të tregut. Edhe kjo kontratë e shpallur sekrete. Ja, mund të shihni në ekran të dhënat. E të dhënat e siguruara faktojnë se kitet për testimin e një personi vinë në Shqipëri me çmimin e tregut 21.000 lek të vjetra. Ndërsa qeveria, vetëm pak orë më vonë, shkone i blen ato me 85.000 lek të vjetra. Po, 4 fish më shtrenjtë. Nga 21.000 lek, që kanë çmimin maksimal në treg, qeveria blen 85.000 lek një kit testimi. Pra, tenderi sekret është përdorur për të blerë këto pajisje mjekësore me çmim 4 fish më të lartë. Të blesh 4 herë më shtrenjtë një testim do të thotë
4 persona më pak të testuar. Ky është krim. Dhe kur krimin përpiqesh ta fshehësh me kontrata sekrete apo me mungesë transparence, ai bëhet më i rënd. Sepse provon që është bërë me vetdije për të vjedhur. Abuzime kaq të mëdha me taksat e shqiptarëve që vazhdojnë, provojnë edhe një herë se Edi Rama ka para në buxhet. Po këto para i ka për t'i vjedhur, i ka për t'i ndarë me klientët e tij të preferuar. Në vend që të sulmoj opozitën, Edi Rama duhet urgjentisht të bëj 2 gjëra për të zhbërë vjedhjen. Të publikoj kontratat sekrete dhe t'i anulloj çmimin e tyre skandaloz. Shqiptarët nuk kanë pse të paguajnë një testim 4 fishin e çmimit të tregut. Edi Rama e ka për detyrë t'i kthejë shqiptarëve parat që po u vidhen. Me këto parat vjedhura mund blien më shumë kite për testuar shqiptarët që dalja nga kriza të mund bëhet edhe më lehtë, edhe më shpejt. Faleminderit. Do që më deklarat për mediat ishte deputetin e Partisë Demokratike në Kelet Alibejaj, ndërkohë ka vijuar edhe dita e sotme, faza e 2, operacioni për rikthimin e qytetarëve shqiptarë të mbetur jashtë vendit për shkak të mbylljes kufive, por ndryshe nga faza e parë ku shpenzimet i përballoi qeveria, kësaj here janë qytetarët ata të cilët duhet të paguajnë biletën e avionit dhe 14 ditë karantinë hotele. Por pavarësisht se jemi në një kohë pandemie, shtetasit që u riadhësuan të hënën tregojnë se gjatë udhëtimit nuk është respektuar as pak distancimi social. Sa po shtullur avioni nga bari që ka mbritur në Rinas me 98 shqiptarë të cilët janë riadhesuar dhe më pas do të drejtohen drejt Durrësit për të vetë karantinuar për 14 ditë në hotelet të zgjedhura nga qeveria. Prej javësh të bllokuar në qytetet italiane, shtetasit shqiptar pas shumë biletash të anuluara kanë arritur të mbërrinë adheun e tyre pasi më parë kanë paguar paketën e nevojshme. Sa kohë kishit në Itali? Po 1 muaj gjysmë. Unë shkova aty për pak ditë edhe meta aty. U bllokuan edhe meta si peshku pa ujë. E kam të domosdoshme sepse i kena gratë vetëm edhe të smura. Të shumtë janë ata që kanë patur probleme me aplikimin, ndërsa disa prej tyre kanë paguar për çmimin e 2 apo 3 personave në hotele në Durrës, ku do të kalojnë 14 ditë karantine. Dom 3. Keni paguar vetë për 3 krevat? Po, me aplikimin punë ngatrume, ishte po u zgjidh. Ishte i pak ngatrume, po u zgjidh. E kanë prontu 3 se s'kishte dyshe, po. Të entuziazmuar nga kthimi në vendin e tyre, qytetarët shqiptar nuk e kanë konsideruar problem distancimin social në avion. Këto fenomene kanë kaluar në heqje edhe autoritetet shëndetësore. Si ishit ulur në avion? Të tërë, ngjitur. Por ndryshe nga shqiptarët që rikthehen, ata që ikin nga Tirana drejt Italisë paguajnë çmimin e biletës në avion 2 fish më të shtrenjtë. Rreth 200 euro. Për person? Po. Kemi ardhur për pushime në muajin shkurt dhe kemi ngel të kishim në kthimin me datën 9 mars. Riadhësimi do vijojë sërish me Italinë, Gjermaninë, Francën dhe Anglinë, ndërsa çmimi që ato do paguajnë për biletën e avionit do të jetë ndryshëm, ndërsa kërkesat e shqiptarëve që kërkojnë të rikthehen vijojnë të shtohen edhe nga qytetet e tjera evropiane. 12 emigrantë që u futën në Shqipëri nga Greqia në mënyrë të paligjshme janë karantinuar në konviktin e shkollës mesme të Sarandës. Ata kanë rezultuar të gjithë pastër nga Covid-19, por me detyrim do të qëndrojnë të izoluar për 14 ditë. 12 persona janë karantinuar në konviktin e Sarandës. Ata kanë ardhur nga Greqia duke kaluar ilegalisht kufirin, e teksa gjykohen në gjendje të lirë për kalim kufirin në mënyrë ilegale, monitorohen 24 orë nga efektivët e policisë për të mos dalë jashtë ambienteve të konviktit. Ata janë kapur nga policia në tentativë për të hyrë në Shqipëri në mënyrë të paligjshme pas mbylljes së kufive dhe janë izoluar me detyrim për 14 ditë në konviktin e shkollës Antonio Athanas. Fillimisht janë ofruar t'i paguajnë dhe sigurojnë vetë ushqimet, por me kalimin e ditëve parat u kanë mbaruar dhe Bashkia e Sarandës i kanë ndihmuar me ushqime. Ata kanë bërë të gjitha analizat e Covid-19 dhe sipas burimeve ka rezultuar negative. Ndërkohë 7 emigrantë të karantinuar në një hotel në Pogradec kanë shfaqur simptoma të ngjashme me Covid-19, çka i ka detyruar autoritetet të marrin tamponat. Në Pogradec në total qëndrojnë 59 emigrantë të kthyer nga Maqedonia e Veriut dhe Greqia. 130 emigrantë janë karantinuar në Korçë, 49 në Gjirokastër, 17 në Kukës, ndërsa ata që do të kthehen nga
Kamali i Zi karantinohen në hotelet në Shkodër dhe në Vaun e Dejës. Përveç 35 emigrantëve të parë që u futën nga Greqia në Korçë, shpenzimet e të cilëve u morën përsipër nga Komiteti i Diasporës, të tjerët duhet të paguajnë vetë për dhomën dhe ushqimin. Edhe pse Hana shënoi hapin në një pjesë të konsiderueshme biznesesh, kjo nuk ka qenë fort e kënaqshme për ta. Tregtarët ankohen se shitjet kanë rënë dhe kjo vjen si pasojë e rënies së të ardhurave të qytetarëve. Pas gati më shumë se një muaj, Tiranës sot duket se ju rikthye normaliteti. Qeveria ka vendosur që prej ditës së sotme të hapen në një numër biznesesh. Shitësit shprehen se mbyllja e bizneseve ka ndikuar në ekonominë e tyre, e tashmë, edhe pse janë rihapur, shitjet kanë rënë. Fare. Tani asnjë s'ka rënë. Ka ndikuar shumë dhe sot që kemi hapur të shohim nëse do ketë punë apo jo. Deri më tani ka pasur shitje? Jo, fare. Njerëzit s'kan më lek, i kanë harxuar. Ka pasur punë? Ka një ndryshim rrisor. Ndaj ata kërkojnë pagën e luftës që ju është premtuar, pasi disa nuk e kanë marrë. Jemi pezulluar dhe kërkojmë që të na ndihmojë shteti, na është premtuar një pagë për pagën e luftës, mirë po nuk më kanë kaluar lekët akoma. Bizneset që janë lejuar të hapen nga dita e hënë duhet të jenë jo vetëm në listën e Jellbenja, por edhe të kenë lejen e Ministrisë së Shëndetësisë. Këtë leje ata duhet ta mbajnë në një vend të dukshëm për të treguar se biznesi ka autorizimin për nisjen e aktivitetit dhe është pjesë e listës së bizneseve që ka publikuar qeveria. Ishte gjithçka dhe për këtë hapësirë informative, kthehemi pas pak me edicionin e mesditës, na ndiqni. One of the first things people ask me is, but if you're from Australia, what are you doing here?